Pra se ju jeni njerëz politik dhe alfa e demokracisë, alfa e demokracisë fillon me votën dhe përfaqësimin, përfaqësimin dhe votën. Kë këto i shkatrojnë nëpërmjet reformës në qeverisjen vendore. Përveç kësaj në mënyrën më të jo demokratike. I la komuna dhe i la bashki të gjitha ato që donte dhe sot Gjirokastra me 120.000 banor ka 7 bashki, kurse Tirana me mbi 1 milion banor ka gjithsejt 4 bashki. Ky është koncepti i Edi Ramës për demokracin, për përfaqësimin dhe ndaj ai përbën një rrezik të madh kombëtar. Pas kësaj vazhdoi me dhunimin e votës, vazhdoi me patronazhistët, vazhdoi me përdorimin e të gjithë shtetit për votën, vazhdoi me bandat, me terrorin dhe sot qëndron pushtet në mënyrën më të paligjshme që mund të qëndrojë njeriu.